veçan ku drita lin, mes fushave që flasin shqip, u ngrit një shkollë me zemër të madhe, me ëndra që s'ninin kufi, në obor zërat ku mbonin fëmijët si reze pran vere. Dituria rrit si kroi, figur të vjetër legjende. Shkolla Rezor, vatër e dritës, ti u bëre emër deri nga një shkollë e vogël fshati, u bëre model për krejt vendin. Epoke art, vite lodhije, një zjar i ri, me pun, me zemër, me besim, u shkrua historia në rësi. Mësuesit si pishtarë nate, volëndije në gjdo banë, zënësit me sy që shkëllqenin. Si në horizont të bab, komuniteti dorë për dore, si një trumë me rëjnë të thella, bashkë ngritën një kala djeje, që sot krenarin e flet me zë. Shkolla Rezor, vatër e dritës, vari yt jelen në histori. Epoka e artës është veç kujtim, është frym që jeton për jetësim, me pun, me zemër, me përkushtim. U ngrit një shkollë, u ngrit një kohë. Një dritim me vizion të qartë, që s'undal nga asnjë stuhi, e bëri shkollën dritare të hapur. Drejt botës me dinjitet e dije, vizitor nga larg e pran, erdhën të shohin mrekullim. Si një fshat me zemër të madhe, i dha kombit model arsimi. Shkolla Rezor,